Të pandehurit e akuzuar për vjedhjen e Bankës së Shqipërisë kërkojnë në gjykat pafajësi. Ky ka qenë qëndrimi që ata kanë mbajtur sot në gjykatën e Tiranës, ku janë dëgjuar konkluzionet e mbrojtjes për 5 nga ta akuzuarit, ndërsa 5 të tjerë do të flasin në seancën e radhës. Sqaroi për gjykatën e dhëruar se në asnjë moment nuk u provua nga prokuroria se ky fakt penal është kryer nga zoti Latim Cani. Dhe për më tepër, ngritja e akuzës ndaj një personi dhe mbajtja e tij në një mas arresti me burg, por një fakt penal për të cilin nuk provohet se ka kryer, është një shkelje e hapur procedurale e organeve të drejtësisë. Një seancë më parë, prokuroria kërkoi shpalljen fajtor të gjithë të pandehurve dhe dënimin e tyre me nga 5 dhe 6 vite burg. Gjykimi për këta 10 akuzuar u bë me procedurë të shkurtuar. Ndërkohë, ish inspektori i përgjithshëm i bankës Elivar Golemi do të gjykohet më vete, pasi ndryshe nga të tjerët, ajo kërkoi gjykim të rregull duke pretenduar pafajësi. Tashmë në hetim ndodhet vetëm ish guvernatori i bankës Ardian Fullani, dosja i të cilit u bashkua me një tjetër hetim që prokuroria ka nisur ndaj tij, ku e akuzon për abuzime me tendera. Po sot u caktuan dhe gjyqtarë që do gjykojnë 3 të pandehurit e tjerë, të akuzuar direkt për vjedhjen e bankës, Ardian Bitraj, Mimoza Bruzia dhe Klevez Bejtja, të cilët do gjykohen nga një trup gjykues, të kryesuar nga Lazer Sallaku.